Bëtë zbëtë. Atere, që mos merimi me fjallin e Byrazer. Jemi në Korçë. Po? Edhe, ullu moj, o, pingu. Digjo. Pingu. Fati madhë që s'kam një kurdhë me vetës, do t'kisha ditë me kurdhë. E di ku që s'kurdha. E di qëfar është kurdha mi. Që rrëm që digo. E di qëfar është kurdha mi. E? Ja, o, nuk e, pas kështë ta dish. Bu, e! Ti nuk di që është qekici, jo kurdha. Në 2015 me Byrazer. Banu në Korçë e Dirama. Oh, më rën të pika. Oh, banu në Korçë dhe. Që ma shëndritja të. Rire. E ke parën të kumën. Oh! Je lam da te. Rire në zore ke studio. Amena qa gja. Bravo. Bërja të kumën si qelë të anglesë. Bravo, okej. Okay. Bëri një pista akulli, Korça plot me akull, bëri dhe një pista. Uri. Në vend që ti bëti një pishin, Korçarve, se s'pishin s'ka. Ngelen duke ular në Auska. Në Ponese, e. E mo, edhe gjeri në Korçë kype. E be. Edhe nga bëri qëndrën, një sekund tani të të gjeren dhe emri. Ndër kulturore komunitare Korçë. A vashë. E, o berja, e. Qësat betu. E, inauguroj me Byrazer. Edhe me këngën. Ja, mi lodhur drenovare. Më drenovare, më drenovare, më drenovare. E, api qëndrën. E, api, atë din që nga vërua. E, që për, më pas. Le, më zumë, le, një. Shikon kërë api njerë, në gjëja. Se kërë nuk di që për nga mbra, pa të i lë. Kërë është si... Katila, si e jo, si Hatila, si e ka i gjë. Hatila, princi unëve. Kus kërë ty nuk mbi mbari, një një pak. Në vitin 2015, kryeministri i vendit Edi Rama inauguroi qendrën ndërkulturore komunitare në Korçë. Qendër kjo, e cila është financuar nga Komuniteti Evropian, PNUD dhe Bashkia e Korçës me një fond për 140 milion lek të vjetra. Një shembull rrezatues për ne si qeveri, por besoj edhe për të gjithë tjerët. Ju siguroj se këtë shembull të Korçës do ta shtrim edhe në bashkitë të tjera. Mirë po, që pas inaugurimit, kjo qëndër nuk është hapur kur. Ore, hapi ti, yeah. Edhe iku, yeah. Qenca ti laktu në korë që t'hapë. Digje una, digje una. Se duhet lënë qelësat për bërra që t'hapi. Gjali, një sekund, majtë jo deta. Një duar në gjitë për odeta. Ja hapi në këmishë se mos i ka qenësat në qapë. Jo, a, e kiste first time in Korça. Oh my god, oh, the pleasure. Edhe Odeta, do ti? Vajti Odeta. Vajti. Do ti që? Te qëndra. Do ti? Fiu kuqë, qa bërë? Jo. Do ti që qëndra? Iqë bre ankona ta të komunitetit. Po ato po të theme, ka të varu qërësi dhe qafë. Jo, bre, thona ta të komunitetit Romë dhe këshu, komunitetit të Egyptian. Jo, bre, kemi dashur të bëjmë këshu aktivitete, gjera, iqë me mbyllur ka gjithë, tërkos. Më falë, po aktivitetet të që bëjtë janë të tëra me muzik. Po. Këto nuk kanë aktivitete me lidzu libra. Ka dhe aktivitete me libra. I vetëmi aktivitet që këto në lidzuj, është për mbajtje në gjera dhe kurhan. Një sekundere, se thëjnë ato qunët atje, kur kena pas dëshira me bokshu aktivitete, kena morë lokale me qera. Po normal se të kjo qëndra nuk është për ato aktivitete. Po jo me se kanë dhe këto diskutojnë për pjesën e trashëgimisë të tyre. Po diskutimet i kanë gjithmonë me muzikale. Qava! Ndiqe njerë, stop! Ndiqe njerë ankesë. Se kemi fut kompjuter aty brenda. Ndiqe njerë ankesë, ndiqe. Këtu jam me disa përfaqësues të komunitetit rom, dhe ndërto kam dhe dy kryetarët e këtij komuniteti, si qëndron problemi, pse nuk hapet kjo qendër. Ishte menduar në projekt që kishin se aktivitetet që arsimimi fëmijëve, trajnime, aktivitetet për të rinjtë, zeri komuniteti rom i cili do ishte në bashki, por kemi rënë pak që do kishte një koordinator nga komuniteti rom edhe egjiptian i cili do përfaqësonte këtë qendër,
por un kam rreth 3 vjet nuk kam parë që kjo qendër të funksionojë në emrin e këtyre komuniteteve. Kur kam pasur një aktivitet për 8 pritin, cila ka qenë ditë apo tre rajona, un kam marrë për të bërë prova për të dhënë një koncert, më ka ndaluar drejtori i kësaj bashkisë, i cili quhet Ilie Zguri, më ka thënë që kjo nuk është një qendër për tallava. Ilie Zguri kërkon që gjithmonë kjo qendër të menaxhohet gjithu nga ajo kur doja ai të jap çersat, jo kur kryejmë ne kemi vetëm tonë. Ku zhvilloni aktivitetet juonë? Në pritë lokalet. Lokale, paguani dhe lokalet me qira. Ço të bëjmë? Përderisa kryeministri Rama inauguroi këtë për ne, pse mos të shfrytëzojmë neve fëmia tanë, që ata të mos mbeten si neve. Ne kërkojmë që të hapet kjo. Kemi kaq kohë po presim nga Edi Rama të jap një zhvillim. Ai s'po pas asnjë gjë fare. Ku na mbyllet kjo dera këtu? Dhe çfarë presim? Çfarë derë tjetër presim që të na hapet ne për romët ose për egjiptianët? Nuk da lënë sa se kemi nga këto talavara, nga këto nuk da lënë këto. Së drejtojnë qere, talavara të bojnë e dykin qendra. Qendrën e kanë hapë vetëm për të fonë për fjorti, frojti, si e ka. Qyte e qave, ku e njojnë me, ku që kë. E ku të mahalë e shkyse për njojnë. Për frojtin, për niqen, për... Aty duhet të fonë për... Në pritjet gëndos. Duhet të fonë për... Schopenhauer, nuk i... Mos jetë po gradecit të në qafës e nuk i qafës. Ato e kanë komuniteti tyre, ato këndojnë gjithë ditë dhe argëtojnë. Ja dhe këto dy, për të dy e që nga kanë buk ishë me të me ore, ku një? Nga kanë vu një salë me televizore, aty ullën i thotë. Po ku unë e minore qafën e divëm kërcenë. E një minore të tonë si kanë qefë ato po qëna. Qaga, ka ki ka të rejtë ki vokët e kongën, të shpinë kompjuter apo qaga? Të pelista. Opa! Oke. Thot, ullu, ledzo 600 faqe. Qiqeri qarë. U të këtëj, du t'i pi dajri se dhe të këtëj. Se zemë unikës. Vajtë më folën me këtë gotën e re. Anjiza Duqin, koordinatorja e qëndrës. E cila kjo qëndrë është hapër një ditë faqe për aerosje? Se në mëna ka zënë me rimaj nga përënda. Se i ka inaguru Rama, po s'ka lënë qëllëci. Vajtë më folën me administratorën, thot e shkreta, kështë me aion, thot. Drejtori s'më ka lënë qita, jam bërgati të ta le dhe punët, ta me gjithë teshëm. Jam bërgati të ike nga korë qafare. E vetëmja koordinatore që si ka talë akoma lotaria amerikane kjo gota. Që nuk rria s'ke qëndra, por rritë një qëndrë përbalë. Nuk e nërë me kalua së rrugën. Qëndra është e mbyllur pra ta thash. Një e pa koordinatoren. Sot është dita e dytë e qëndrimit tonë në Korçë dhe kemi ardhur tek qendra ndërkulturore komunitare për të parë se a është hapur sot? Mos ndoshta dje ka qenë një rastësi që ka qenë mbyllur. Shkojmë. Jo, edhe sot që ka mbyllur. Çka na bën të mendojmë që ankesa e komunitetit rom është e vërtetë? Siç e sheh zoti inspektor, dyr, dritaret, janë siguruar mirë. I shoh. Ktu duhet të qëndronte minimalisht koordinatorja, zënjush Anjeza Duqe. Koordinatorja e kësaj qëndre, qëndron tek një godin tjetër. Shkojmë këtë rotuari tjetër, te godina e bashkisë së vjetër të Korçës. Kjo është një godin e vjetër. Dhe këtu qëndron koordinatorja e asaj qëndre ndërkulturore komunitare. Nëra jo është një qëndër që është krijuar posaçërisht për komunitetin rom dhe egjiptian, plus që mund të frekuentohet nga studentët rom dhe egjiptian dhe nga shoqëria civile. Ka një orar kjo qëndër kur hapet, kur mbyllet, sepse ne vajtëm tani tek qëndra dhe ishte mbyllur. Sigurisht që ka një orar zyrtar, orari është 8:16. Sot është ditë e premte, ora shënon. Sa është ora? 10:02 dhe nuk ka asnjëri, është mbyllur. Sepse unë si koordinatore merrem dhe me pjesë të tjera, domethënë. Ka pak ndjesim me komunitetin rom, sepse kur ke. Edi jam në dieni. Aha. Po si? Ku e ke përcjellë? Diçka që nuk varet nga pak ndjesitë atyre, sepse je përfaqësuese, je koordinatorja. E kuptoj, po unë kam një drejtor mbi kokë, kështu që ç'të të them unë. Nuk kam as kompjuter, nuk kam as tavolinë. O bo. Nuk kam asgjë. Dhe për të bërë një raport për shumë që më duhet, duhet të shkoj të apëdoj që kompjuterin të ndosë dhe në shpi. Ajo rrëmjë dhe tjeri këtu, këto ke godinë e vjetër.
Gjithë, unë kam asë qekësin e qëndrë, unë duar t'ja për dërejqë në fakt. Që në skut kam bërë kërkesën, po sepse nuk po më ndeshama, nuk po rria te i qëndrë dhe... Në më dhe më duke është si kotë fare, më ashtuar, sepse nuk po bërë kërkesën. Në mirë që këtë ditë aty e njës? Në fillim po, s'ko edhe, ja sepse kisha qekësin. Kur, që për ju dhe? Që në skut vitin e kaluar. Sa ke qëndruar aty e njës? Në ditë, vetëm 2-3 ditë të parë. Pse më shumë në këtë vendim për mbyllen e qëndrës? Po pasta nuk më lamë qekësin, sepse në qëpë se qëndroj ande, paguesin, s'ko një shumë drita unë. Do jap dorheqe, do ikin e shpi. 3-4 vjetë kjo qëndrë nuk u hapë, një jetë adinë që është brenda. Fare! Hajtë se vjeni inaguron Rama prapë, ta shise, kanë harru po qarë. Hapëm qëndrën e re, për e... Hajtë minë, o riciklim, riciklim. Lase! Lase, mi dreqë! Atëherë, kalemë në një rrëth tjetër, bugër. Si tha rektor Freudi, do që i bugër. Me dumë kërcemën e qavë t'i brim burinetës, këtë dhënë në zonë Freudin. Me di u ku shokë kërcemën. Vajtë të pyrë të këtë drejtori me Birazir. Po të më qëndra emi... duhet ishte të mësojnë fëmijë, të shkollon. Hape një qëndrën. Jo, me po që Argjer Lekë kë korendit, jo me si qëta, se le në qupën atje të ri koordinatorin se vje fatura ujtë dhe të dritave. Po si o si shkjen. A ty për në dusha e për në dushë shpitë dhe ta. E po përsi, i se po njëri ka priza. E, bajtë në pyrë të midirë zgurin, drejtori qëndrës. Ky drejtori që merë pagën për këtë punë. Për deri sa qendra nuk hapet asnjëherë. Se nuk i kënë shpi kjure qavo ta japi të rëqen. Edhe ta lirë rogë për të pagu dritat. Ne që një pak i një që thotë, moj, këtë që anë ti të mbydhur njerë, këtë që anë të mbydhur ti. Ku e shë mbydhur kjo, edhe duke hapu? Ku e shë mbydhur kjo? Ku e shë ti të mbydhur? Krak, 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 katër hezë. Ne që një pak... E shë mbydhur kjo, mjerë qëtësin e kësaj dirë. Ne që një pak edhe qëndë nga brënda, është për më shanë labë e birin gjithë, po ke aty e këshur vegla për tirena, ke një muzese si është kultura, tradita e Romëve dhe Egjiptianëve, po ke kompjutra, po ke gjëra që të kulturohen, bre. Rri e mbyllur. E mbyllur. Ndje një pak. Një pjesë e komiteti të Romë, po janë shprehur që dhe një përjashtuar nga një qendër. Nuk kanë hapësira të duhura. Për të bërë çfarë në qendër? Por kam pasur një aktivitet për 8 pritin, cila ka qenë dita po tre rajona, unë kam marrë për të bërë prova për të dhënë një koncert, më ka ndaluar drejtori. Qendra është një sallë e madhe. Po. E pajisur me gjitha aredimet për mbledhje dhe aktivitetet në da. Nuk ka asnjë arsye që një numër i madh tritash, një ngroje me kondicioner që në fund fundit ka një kosto dhe në kushtu shumë të ri, në funksion të dikujt që prejt aty brenda të qfarë. Parë si bja një kjo, e përdoa pram që se hapë që të mbyllur. Sepse shdo që ndrim brenda ka kosto, që asaj godine e parë nuk i vijë të kryqe. Pat mirësirë që kemi dhe godina të përbalë, që do të shkojnë tani që në mbyllur? Do t'ishtë mbyllur, është ditë brenda? Qa kuptimi ka që qëndër është mbyllur? Zyra e koordinatorit. Qa do rikë të brenda të mjëllur? Po që të sule takimit po pra se i takon që kjo nërë kjetë në mbyllur, po kjo një rikë të rikë të brenda. Po mua kjo është asa ambjende ku nuk të rikë të brenda. Pe që ka? Po jo shiko. I pa erosur, i pa ndryquar, si mund të rinë një rikë të brenda, qa do për jeti? Nuk e konceptoj si një zyrë pritje, këtu unë e konceptoj si një ambjend të aktivitetet. Mirë, realisht do t'ishtë, për derisa në këtu shofë cilësimin, se me zë në erdhëm pa pritur, kupton këtu shofë cilësimin. Miqtë të Stopit, këtu ndodhemi brënda ambjendeve të qëndrës ndërkulturore komunitare në Korç. Por si që shini, si që të namë dhe vetë, rri e mbyllur. Normalisht, kompjutera, gjithë infrastruktura është në rregull dhe sipas standardeve të fundit. Përveç kësaj, kemi zyrën e koordinatorit, kur duhet të qëndroj koordinatorja Anjeza Duçi. Por, siç e tham, qëndron te godina tjetër, te godina e bashkisë së vjetër. Ato kompjutra mos i bizë gua. Ash në gjesi. Se kemë qënë dini e të rëmbjesi në desë, sati apës do të fillon update-et. Bam, bam, bam. Pale sa pun do vetë me i update-ur. E, kjo ishte qëndra, pra kjo ishte gjithë shka. Ajo që ka ne donim të transmitorim të ngrim një shqecim në matë. Ta shi të pakte në prak fushatë, ose në të fushatë që jemi se ka hyrë fushata. Hapjo anë i komitetit e Romë dhe Egjiptian që të merë në një votë.
Hapjani, ndizhuni atë dritat, ndizhuni të ngrotë. Jore, qa vëse nuk nga gënjen, mos i nga kanë gënjen të kur kur më. E pra, që si, është problemi këtu për e byra zetë që edhe po ta hapin, jam bërë të zhuar, rompë dhe i gjithja në korqë. E po me ne tali, me ndire njua. Nuk u ka me, nuk u ka me. Iku, pjesa e kje radinitit, që në të radinitit, që mos votoni ka bimë, re. E dini këtë votoni, e dini vetë. Do njëre dhe, na, këte do votojme dhe gaj. E, kejve të pas pak, hajde. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.